zgjedhje si lider të demokratëve, rikonfirmuan Sali Berishën si lider të demokratëve? Pyetjet kanë kuptim kur marrin përgjigje. Përdysha e bëni konferencën me njëri tjetrin. Unë jam këtu me shumë durim duke ju dëgjuar, por duke respektuar një koleg dhe pasaj duke i dhënë fjalën tjetrit. Pra, ndenja në shtëpi e 70% votuesve është një mesazh shumë i fortë. Dhe ne mund merrim sa të duam me individ, që edhe kanë dëmtuar Partinë Demokratike, me ngjarje tragjike që ka ndodhur jo më pak se 2 muaj përpara. Por që janë duke fituar një bashki. Më falni. Do më lejoni të mbaroj pyetjen dhe pastaj të përgjigjem ju. Do të flasim për situatën aktuale. Debatin e bëjmë më vonë. Po sot tu jemi për të dhënë përgjigje pyetjeve. Në respekt pyetjes kolegës, duhet të merrni përgjigjen e plotë. Na thoni si do ta mundi Edi Rama zoti Basha me këtë rezultat që keni në forcat e tretë. Ju a them unë. Partia Demokratike është dhe mbetet shpresa shqiptarëve. Askush. Askush. Askush që mendimin e krimit të organizuar, parave të korrupsionit, largon shqiptarët nga procesi i votimit, ju shkatron shpresën, e çon pjesëmarrjen në zgjedhje me 30% nuk mund të jetë e ardhmja e vendit. Ajo që un kam për detyrë, ajo që Partia Demokratike kemi për detyrë, është të lexojmë mirë çfarë do të thotë pjesëmarrja 30% edhe për Partinë Demokratike. Ajo që un lexoj sot, ndërkohë që vazhdon procesin numërimit, do po ja them me shumë durim se ne do të flasim përsëri, do jemi në parlament sot pasdite, nesër do të flasim përsëri, do të kemi kohë, nuk ka nevojë as të bërtasim, as të arrim në konkluzione të paqena apo të parafabrikuara. Sepse gjithçka që është parafabrikat dhe para gjykim nuk çon drejt përmirësimit, por çon drejt përkeqësimit. Le të shohim gjërat ashtu siç janë, siç i shikon çdo qytetar në rrugë. Shqiptarët e kanë humbur besimin te demokracia, e kanë humbur besimin tek vota. Ka kohë që ne kemi konstatuar këtë problem. Ka kohë që ne luftojmë këtë betejë. Për këtë arsye, dy janë drejtimet kryesore në cilat do të ecim. Do t'i them qartë dhe shkurt. Drejtimi i parë është ai që kemi nisur. Një reformë zgjedhore që t'i ofrojë shqiptarëve politikanë të zgjedhur nga vota tyre që u shërbejnë atyre dhe përgjigjen para tyre. Reflektimi i dytë është një reflektim i brendshëm që Partia Demokratike të jetë hapësira ku shqiptarët të thonë mendimin e tyre, të gjenë vetën e tyre, të gjenë zgjidhje për problemet e tyre, të jetë forca politike që përmes një sistemi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, pastaj këto zgjidhje t'i kthejë në realitet.